Të mirë ditë të gjithë, mirë se keni ardhur në këtë konferencë radhës që klubi organizon për këtë takimin që ekipi do të zhvillojë ndaj Teutës ditën e shtunë. Përparajur si zakonisht përpara çdo takimi do të jetë trajneri Franco Lerda, i cili do të jetë në dispozicion për pyetjeve tuaja. Mund filloni? Mister, sa e rëndësishme ishte fitoria në derbi për E importante, soprattutto dal punto di vista psicologico, è stata una partita che ci ha dato una spinta notevole dal punto di vista nervoso. È chiaro che da questa partita noi dobbiamo trarre vantaggi e i vantaggi si ottengono vincendo domani. Atëherë sigurisht pra që fitoria në derbi ka qenë, do thoja, shumë e rëndësishme për sa i përket të aspektit psikologjik të skuadrës. Mendoj që ka qenë një fitore e cila tashmë do të na bëjë që të kërkojmë vjushmërinë e rezultateve duke vijuar nga takimi i radhës ndaj Teutës. Sa e vështirë sfida ndaj Teutës dhe mund ta konsiderojnë një kundërshtar direkt? In questo momento Teuta è una squadra in forma, è una squadra che sta bene, una squadra che è prima in classifica. E noi, come lo sapete, rispettiamo tutte le squadre, in particolar modo quelle che ci stanno davanti, dobbiamo avere la dovuta considerazione, però abbiamo molta fiducia in noi stessi. Atëherë sigurisht pra që Teuta është një kundërshtar, do thoja, për të vlerësuar, duke ditur që është një skuadër e cila ka bërë mjaft mirë gjatë këtyre javëve, por më tepër që edhe kurëson klasifikimin. Është një kundërshtar cili ne do ta respektojmë maksimum, siç edhe kemi bërë përsa i përket rivalëve tan direkt. Mendoj që është një prej rivalëve kryesor, por ne do të bëjmë maksimumin që ta kalojmë me sukses takimin e nesër. Ndërsa kryesorët e ishin bordore dhe peluqin, do të shkojnë atakati për këndeshje. Ma vediamo, loro hanno recuperato totalmente a livello fisico e quindi si sono allenati regolarmente, quindi stanno bene, insomma. Te sigurisht për si Bojdore ashtu dhe Telushi janë servitur mjaft mirë për gjatë kësaj jave, po thuaj se kalon pas krahë dëmtime fizike që kanë pasur dhe mendoj që do t'jenë gati për takimin ndaj Teutës. Mua më bëri përshtypje, në një konferencë për shtyp keni deklaruar kur pyetët për Tiranën që kishit ndjekur vetëm një pjesë të një sfide që ata kishin bërë me luftëtarin dhe pastaj derbin e fituat me Tiranën. Teutën ndoshta keni ndjekur më shumë apo njësoj? No, io col Tirana non mi ricordo di aver detto così, che avevo visto una Sì, partita una dal partita, vivo, sì, ma dal vivo. dai video io guardo più partite. Atëherë, pra, përse përket ndeshjes me Tiranën, Sempre. Theksoj që kam parë vetëm një ndeshje live nga stadiumi, ndërkohë që ndeshjet e tjera i kam ndjekur. Gjithmonë. Magari non mi ricordo i nomi dei calciatori perché mi è difficile proprio linguisticamente, ma so come giocano le squadre, so come gioca Teuta, so i risultati che ha fatto, quindi io guardo più partite durante la settimana. Ndoshta nuk veçoj lojtarët apo përcaktoj lojtarët individ të secilës skuadrës, por unë i ndjek që të gjitha takimet, pra të gjithë kundërshtarët tanë, arrij që t'i ndjek nëpërmjet të videove apo ndeshjeve që ata kanë zhvilluar deri më tani. Nga një stadium i të mbushur i derbi, tani rrezikohet që ne si luhet pa tifoz, pavarësisht se klubi pret apel. Da, Që da ose luhet pa tifoz, si doja bërë si mund motivoni një ekipë që do të dalin njëzë nëse, një tjeme nëse. È chiaro che se dovessimo giocare senza tifosi abbiamo un handicap, nel senso che per noi sono molto importanti, lo abbiamo visto anche nel derby, per noi sono stati un valore molto importante. Mi auguro che questo non succeda, però se dovesse succedere dobbiamo essere scaltri, abili e pronti a sopperire a questa mancanza. Atëherë sigurisht pra mos luajtja e takimit pa praninë e tifozëve, mendoj që është një handicap për mua, duke parë që në derbi ata ishin një shtys mjaft të madhe për ne. Shpresoj pra që ndoshta në këtë takim të luajmë me tifoz. Megjithatë, edhe nëse do ta luajmë pa tifoz, do të përpiqemi pra që ta përgatisë ekipin edhe pa lojtarin e 12. Do të jetë gati tashi nëse jo nuk sa u aprish planet që keni menduar. Vediamo l'allenamento di oggi pomeriggio. Ieri ha saltato l'allenamento per questo trauma che ha avuto il giorno prima. Sono fiducioso, vediamo oggi come sta, insomma. Të shikojmë edhe sot pra në seancën e fundit që do të zhvillojmë përpara takimit ndaj Teutës, ta shohim edhe sot pra se si do të jetë gjendja e Trashit, dje ai nuk është servitur me skuadrën, megjithatë ne shpresojmë pra sot do të marrim edhe një përgjigje përfundimtare. Është Partizani derbit më i miri apo ka vend për përmirësim akoma, dhe nëse po ku? Ma i risultati come sapete sono quelli che determinano anche i giudizi, no? È chiaro quando tu vinci una partita così importante,
per i tifosi, per la città, per la società. Può succedere che i giudizi non siano meno equilibrati. Traduci. Atëherë, pra, sigurisht, pra, kur fiton një derbi, që i cili është shumë i rëndësishëm për klubin, për tifozët, për lojtarët, mendoj që gjithçka, domethënë, ndoshta nuk mund të gjithçka flasin mirë dhe ndoshta nuk mund të vëren ato pak problemet vogla që mund të hasi skuadra. Quindi dal punto di vista tattico abbiamo fatto una gara importante. Per se perché in aspetti tattici e tecnici ne che mi bëjnë ndeshje shumë të mirë. Dal punto di vista tecnico possiamo fare meno errori e dal punto di vista motivazionale è stata una partita top. Në aspektin teknik ne ndoshta mund kemi bërë disa gabime, por në aspektin psikologjik ka qenë një ndeshje e mrekullueshme nga ana jonë. Ka disa paqartësi për ndeshjen pas ndeshjes, dhe në media që sfida ndaj autorit të duhet në pesë, ndërsa sot është kryesisht është ndeshja. Neve kemi rënë dakord, kemi dërguar gjithë shkresat përse i përket Federatës Shqiptare të Futbollit, kemi dërguar policisë, por edhe OSSHE-s që ndeshjen ta zhvillojnë me drita. Kemi marrë një miratim nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit, ndërkohë që në orët në vijim ka ardhur një insistim nga ana e paketës Supersport, e cila ka kërkuar që kjo ndeshje të zhvillohet në orën 14, pasi e kanë të pamundur që ta zhvillojnë në orën 15. Ne duke parë, domethënë, klubi sigurisht që shef interesat, shefin në orën 17, më falni. Klubi shef interesat sigurisht që kërkon që të ketë kushte sa më të mira që skuadrat, duke ditur që është një ndeshje tepër e rëndësishme si ajo përballë Teutës, ku përballen dy kryesuesit, mendoj që e shef të arsyeshme pra që të zhvilloj këtë takim në orën 17. Jemi ende në pritje. Kjo është pak e shumë e vërteta deri tani përse përket orarit zhvillimit të këtij takimi. Profesor, ka provuar ndonjëherë të luajë pa tifoz? Sì, l'ho già vissuta sia da calciatore che da allenatore. È una sensazione diversa, completamente diversa, strana. Spero che questa non succeda, insomma. Atë sigurisht pra që e kam provuar, pra, e kam provuar të luaj edhe ndeshje të tjera pa tifoz. Mendoj që është diçka e çuditshme, pasi duke ditur që nuk gjithçka zhvillohet në një qetësi dhe dëgjohen vetëm zërat e lojtarëve. Shpresoj që kjo gjë mos ndodhë pra të ne të luajmë me tifoz. Ma se succede dobbiamo cercare di fare comunque quello che sappiamo fare, quello che abbiamo preparato. Nëse do të luajmë pa tifoz, ne do të përpiqemi pra që të marrim maksimumin në këtë takim, pasi nuk ka asnjë objektiv tjetër përveç se të ta kalojmë me sukses edhe këtë sfidë. Ka sa linjë skuadrën e Teutës, cila është pika e kryer më afër? Ma in centrocampo e davanti sono bravi. Hanno un giocatore squalificato che era molto buono, il terzino destro, che non ricordo il nome, ma comunque è un giocatore importante. Esatto, e quindi ma è l'insieme della squadra che comunque non è prima per caso, perché ho visto anche la partita che aveva perso con lo Skanderbeu, aveva fatto delle buone cose, quindi è tutto l'insieme. Però davanti in mezzo campo sono bravi. Të mendoj pra që është një skuadër e cila përse përket pikave të forta kanë mes fushën dhe sulmin, kanë një repart do të thëja shumë të fort. Sigurisht që në ndeshën në takimin ndaj nesh do t'i mungoj një mbrojtësi, që është një lojtar do të thëja titular dhe shumë i rëndësishëm për skuadrën e Teutës, por e mendoj që përse përket aspektit ofensiv, ata janë një skuadër shumë e fort. Okej? Okej. Faleminderit.